Tani, vjen një, kërkoj durimin tuaj, një akuz tjetër, akuza për firmat piramidale. E mbetur pas një fakt prova po dokument për të provuar korrupsionin tim home office, më akuzon pa asnjë bazë për lidhjen zitje dhe përfitime nga skemat piramidale të 27 viteve më parë, burimi. Culture trip, unheard, edhe një artikull i një punojësi të IMF. Sërish pas një bazë, akuzohen për nëzitje dhe përfitime nga skemat piramidale 27 vite më parë. Asnjë provë, si tishte një artikull në portalet e Sorosit apo të miqve Trumps. Nëzitje dhe përfitime nga skemat piramidale janë dy fjalë shumë interesante. Me që home office dhe po i shqytojmë me qenë se home office nuk paraqet asnjë provë për këto. Si nxita unë skemat piramidale? Duke mos përfshirë asnjë institucion të qeverisë në investime në skema, ndryshe nga çfarë bën vendet tjera të rajonit. Apo mos i nxita duke mos i mbështetur kurrë ato, duke mos marrë pjesë në asnjë event apo aktivitet të tyre, duke mos pranuar kur asnjë donacion partiak ndaj tyre, apo se i padita në gjykata për vëmëtari të paligjshme. I nxita se angazhova qeverinë të zbulonte rrugë ligjore për të mundësuar mbylljen e tyre. Nëse i nxita unë, përse u arrestuan dhe u proceduan penalisht drejtuesit e tyre pas rënjes firmave? Tani le të flasim për përfitime. Çfarë përfitoi Sali Berisha nga këto firma? Kjo është shumë e thjeshtë. Përfitoi rrëzimin nga pushteti. Le të vazhdojmë. E bukur ështëu se Home Office mirë që ka dështuar të paraqes prova për këtë akuzë, po për ironi ajo ka afruar prova të qarta se piramidat ndodhen sepse qeveria shqiptare, FMN-ja dhe banka botërore nuk e kuptuan çfarë ishin, duke kontradiktuar vetë akuzën që më kanë bërë. Sepse eksperti i FMN-s, si pas raportit të Home Office, shpreh se FMN-ja dhe banka botërore fillimisht kanë sugjeruar që këto skema të integrohen në sistemin bankar. E kuptoni ju? Pra, FMN-ja dhe banka botërore i konsideroni vërmëtari legjitime. Kjo do thotë se skemat piramidale janë mbështetur se legjitime nga institucionet më të fuqishme financiare të botës, sepse nuk kuptoshin si të tilla në atë kohë. Për ta mbyllur mbrojtjen më poetike, më ka bërë vetë parlamenti i mbretërisë së bashkuar. Vendimi im më i fortë që kam marrë në jetën time, ka të bëjë pikrisht me skemat piramidale. Pas rënjes së firmave, unë deklarova se qeveria nuk e merr përsipër kur borxhin që nuk e kishte kontraktuar. Duke qenë i bindur se kjo do të më kushtonte humjen e zgjedhjes e ndoshta të gjithë karrierën time politike, por e mora këtë vendim për dy arsye. E para, arsye morale, sepse subvencionimi i borxhit do të bëhen kurrizë të qytetarëve shqiptar që nuk kishin investuar në këto skema. Së dyti, subvencionimi i borxhit ishte kundër çdo parimi themelor, moral njerëzor dhe të ekonomisë së tregut dhe do krijonte një anomali të rrezikshme për ekonominë e Shqipërisë. Por gjithashtu, edhe më rëndësishëm është Vlerësimi i vetë parlamentit mbretërisë bashkuar, që cilëson qëndrimin tim dhe të qeverisë së Partisë Demokratike si qëndrimin e duhur ligjor. Ky parlament, në raport në ti me titull The Largest Heist in the History, Building the Great Pyramid, The Global Financial Crisis Explained, të publikuar në vitin 2009, pra ta përkthejmë fani, vjedhja me madhe në histori, raporti, ndërtimi
i piramidës së madhe, kriza financiare globale shpjegohet, të publikuar në vitin 2009, kushtuar kolapsit të skemave që të investimit që plakosen Cityn e Londrës, qendër numër një botërore të transakcioneve financiare, dhe bankat të tjera në vitin 2008, në raport në ti, parlamenti shkruan, drejtuosit e Cityt, tregtarët dhe financierët, u dëshmuan se ishin furnizues piramidash, jo më të sofistikuar, me gjithë se ndoshta me sjellje më të mirë, ka ironi brenda, se sa homolog të tyre, gangster shqiptar që kryen skemat e gjashme në vitin 1996-97. Vazhdon raporti, vazhdon, për balë një shkrirje të plot dhe një skenari shqiptar, qeveria, është fjala për qeverinë britanike, u pajtua me kërkesat e bankierve dhe financierve dhe injektoi para në një shkallë të paprecedent, duke dhënë garanci të gjëra. Nëse qeverit, vazhdon raporti, ndjekin rrugën e vazhdimit të injektimit të parave, ato do t'i bëjnë takspaguesit të varur nga sistemi financiar në të njëjtën mënyrë që fajdexhit kriminal kontrollojnë klientët e tyre. Borxhi i tyre rritet gjithnjë më shumë dhe klientët vazhdojnë të paguajnë përgjithmonë, për sa më shumë që është mundur të nxirret prej tyre. Vazhdon raporti. Në një ekonomi normale të tregut lirë, një biznes që dështon duhet lejohet të shembet. Nëse një biznes është një skem piramidale gigante, si sistemi aktual financiar për Britaninë e Madhe, ai duhet lejohet të shembet dhe drejtuesit dhe operatorët e tij duhet të ndiqen penalisht. Në fund të fundit, drejtimi skemave piramidale është i paligjshëm. Dhe, së fundi, nëse qeverit nuk likuidojnë skemat piramidale, globale, parat që ato injektuan do konvertohen me kalimin e kohës në instrumente toksike, si për shembull letra me vlerë, dhe do të paguhen organizatorëve dhe klientëve të privilegjuar të këtyre skemave në rast në Shqipërisë, gangsterëve dhe miqve të tyre, thot raporti britanik. Por tani, ju lutëm vëmendjen. Duke par pas, thot raporti, në vitet 90, gangster shqiptar duhet të ndjehen vërtet tinatosur, duke pasur parasysh se atyre nuk ju ofrua një paket e tillë shpëtimi nga qeveria shqiptare. Sali Berisha, midis vazhdimit të pushtetit të tij dhe moralit, ligjit, zgjodhi ligjin dhe moralin. Në fushat elektorale të vitit 1977, a i doli para shqiptarve 97, më fani, 97, në një kohë kur Fatos Nano u zotua se do të rikthente çdo qindark në skemat të humbur, në skemat piramidale. Unë i rash Shqipërisë kryqe të rthur, duke u thënë shqiptarve se nuk mund të kthej as një qindark të humbur në skemat piramidale, sepse qeveria nuk mund të njohë kurrë një borxh që nuk e ka kontraktuar. Borxhi është i vjetër sa vetë njeriu. Borxhi që s'është marrë nuk njihet kurrë. Me këtë zotim, unë isha i bindur 100% që humbisja pushtetin, por unë nuk doja kurrë një pushtet që qëndronte mbi amoralitetin dhe mbi shkeljen e ligjit. Tani, së shtati, pas piramidave, Home Office ka ciktuar si provë, në mënyrë të çuditshme, disa raporte ndërkombëtare që prekin çështje korrupsioni në Shqipëri. Bie në sy se Home Office dëshpërimisht përdor si provë raporte që i referohen ekskluzivisht qeverisë së Edi Ramës dhe nuk kanë asnjë lidhje me Sali Berishën dhe qeverinë e tij. Po, në disa raporte të tjera, për të ilustruar kapjen e shtetit, ata përmendin procesin heqjen, përmendin rastet e Lulzim Bashës dhe dy ministrave tjerë
Lulzim Basha është burimi kryesor i shpifjeve të ambasadorit King Smith si mik i tij.